بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Një besimtar një ditë më tregoj për një person, tha, është interesant pse ai nuk po kupton ai njeri kur tha ai lexon shumë, është njeri që lexon shumë. Edhe kjo më shtini me e analizu këtë mesele, që është një njeri që lexon edhe me pas probleme të natyrave të ndryshme, mu në atë drejtim ku ai është duke lexuar, do të thonë, edhe me lexuar edhe me mbeti ignorant. Edhe arrita në përfundim se nuk është rëndësishme sa lexon, është rëndësishme çka lexon, edhe sa kupton për asaj që ke lexuar. Do të thotë, duhet të kemi kujdes se nuk është gjithmonë ai njësia matëse edhe vlerësuese në njerit me sasinë e librave që lexon, por me cilësinë e asaj libre që lexon. Sa ja vlen me lexuar atë libër, edhe sa e kupton atë libër. Prandaj njëtë në këtë formë i bie edhe diçka tjetër. Ka njerëz të cilët han ushqim shumë, por prapë nuk janë të shëndetshëm. Han ushqim shumë, prapë nuk janë të shëndosh. Do të thonë mbesin me probleme. Kjo na e prapë me kuptu atë se nuk është më rëndësi sa shumë han, po është më rëndësi a han shëndetshëm, a han jo shëndetshëm. Ashtu si a lexon shëndetshëm, a lexon jo shëndetshëm. Të njëjtën e kemi edhe në meselën e rrezikut. Ka njerëz që punojnë shumë, ka njerëz që i hyn të ardhurat në shtëpi shumë. Mirë po, nuk është pasionik. Pse? Për arsye se ata që ka fitu, a ka fitu shëndetshëm, a ka fitu halal, a ka meritu apo nuk e ka meritu. Prandaj, të gjitha këto, do të thon, për me pas bereqet, për me pas shëndet, për me pas rrezik, për me pas bereqet në rrezik, për me pas shëndet me qen vital, edhe për me qenë i mençur, duhet të kemi kujdes të zgjedhim, rrugën e pasunisë, të jetë halal. Të zgjedhim rrugën e ushqimit, të jetë halal në aspektin fetar dhe e shëndetshme në aspektin, domethënë mjekësor. Edhe po ashtu të zgjedhim rrugën e dijes, që të jetë dije e dobishme. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e saktë ka thonë: "O Zot, kërkoj mbrojtjen tënde min ilmin la yanfa." Nga dija e padobishme. Domethënë për arsye se njëri mund të marrë detyri, por të jetë detyri e gabueshme. Allahu i bekoftë dhe ju ruaj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.